Fushata globale për vaksinim kundër koronavirusit, më e madhja në historinë e njerëzimit, ka nisur një vit më parë. Tashmë gjysma e popullsisë botërore ka marrë të paktën një dozë të vaksinës kundër këtij virusi. Por ndërkohë që shtetet e pasura kanë nisur të japin edhe doza përforcuese, shumë vende të varfra janë duke pritur për dozën e tyre të parë. Mbretëria e Bashkuar ka qenë para për vaksinim masiv, por Rusia dhe Kina kanë nisur më parë këtë proces, duke shënjestruar qytete dhe rajone specifike. Në ditët e para të vaksinimit, Mbretëria e Bashkuar ka përdorur kryesisht vaksinat të kompanisë AstraZeneca dhe e ka dhënë vaksinën e parë më 8 dhjetor të vitit 2020. Shumë shtete të pasura kanë ndjekur këtë ritëm në muajin dhjetor, përkatësisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanadaja dhe Emiratet e Bashkuara Arabe më 14 dhjetor të vitit 2020. Arabia Saudite dhe Izraeli nisën gjithashtu fushatën atë ditë, ndërsa Bashkimi Evropian ka dhënë vaksinat e para në fund të muajit dhjetor. Shumica prej tyre kanë përdorur vaksinat e prodhuara nga kompanitë Pfizer dhe BioNTech. Një vit më pas, 55% e popullsisë botërore, 4.3 miliard njerëz, kanë marrë të paktën një dozë. 44% apo 3.4 miliard persona janë plotësisht të vaksinuar, njofton Agjencia e Lajmeve AFP duke u bazuar në të dhënat zyrtare. Në total 8.1 miliard doza vaksinash janë dhënë të gjithë botën, përveç vaksinave të kompanive AstraZeneca dhe Pfizer. Vaksinat të tjera që janë përdorur në mas janë ato të prodhuara nga kompanitë amerikane Johnson & Johnson dhe Moderna, vaksinat kineze Sinopharm dhe Sinovac dhe ajo ruse Sputnik.